Dy kandidatët për zëvendës president të Shteteve të Bashkuara, Joe Biden dhe Paul Ryan, u përplasën në debatin e tyre të vetëm televiziv, ndërsa fushata elektorale është ashpërsuar. Debati i Sejmit mbrëmë u fokusua në çështjet e sigurisë kombëtare, ekonomisë, taksave dhe kujdesit shëndetësor. Demokrati Biden u tregua agresiv duke ndërprerë vazhdimisht rivalin e tij e duke dalë në mbështetje të presidentit Obama, ndërsa kongresmeni nga Wisconsin Ryan ishte përgjithsisht i qetë në debatin e tij të parë përpara kombit. Debati erdhi në një kohë kur Demokratët po përpiqen të ringrejnë fushatën pas performancës së dobët të Obamës në debatin e javës së shkuar përballë Romneyt, i cili ka përparuar në sondazhe. Gjatë debatit, nën presidenti Biden e sulmoi kundërshtarin për çështjen e taksave, shpenzimeve qeveritare dhe ekonominë. Nën presidenti bëri thirrje Kongresit me shumicë republikane për fshirë edhe rivalin e tij Paul Ryan, si hapin rrugën administratës Obama që të rregullojë ekonominë. Debati u zhvillua në një kolegj të vogël në Kentucky dhe u transmetua direkt në televizion. Biden fajsoi republikanët për recesionin ekonomik të vendit, por Ryan u kundërpërgjigjse presidenti Barack Obama dhe Kongresi Demokrat erdhi në fuqi në vitin 2008 duke qenë vetmja parti në kontroll. Dhe bën çfarë deshën. Ryan përsëriti disa herë se administrata Obama e ka çuar vendin në drejtimin e gabuar dhe kjo ka penguar imëkëmbjen ekonomike dhe ka dobësuar ndikimin e SBA-ve në botë. Ai përmendi rritjen e numrit të papunëve dhe premtoi se planet e taksave të Romneyt do të shtojnë vendet e punës, si dhe do të nxisin rritjen ekonomike. Në diskutimin për politikën e jashtme, dy rivalët u përplasën për sulmin e ndodhur në Bengazi. Në presidenti Joe Biden e quajti tragjik sulmin kundër ambasadorit të SBA-s në Libi dhe premtoi se çdo gabim që do të jetë bërë muajin e kaluar nuk do të përsëritet më në të ardhmen. Ndërsa Ryan kritikoi ashpër administratën Obama se nuk ishte garantuar sigurinë mjaftueshme në Bengazi dhe se ju deshën dy javë që të pranonte se ky ishte një akt terrorist. Dy rivalët debatuan edhe për Iranin dhe marrëdhëniet e Amerikës me Izraelin, por pa ndryshime thelbësore në politikat respektive. Për sa i përket Afganistanit, zëvendës presidenti Biden deklaroi se është caktuar një afat kohor deri në vitin 2014 për tërheqjen e trupave ushtarake, duke shtuar se diçka e tillë do të nxisë Afganistanin të kujdeset vetë për sigurinë. Sipas një sondazhi të publikuar nga CNN, Paul Ryan mundi Biden me 4.48% zorën fitues kandidatin republikan, ndërsa 44% e votuesve atë demokrat. Ndërsa një sondazh i CNBC News zori fitues të duelit Biden me 53% të votave, kundrejt 23% të Ryan.